Një rast i abuzimit seksual ndaj një vajze 7-vjeçare në shkollën Faikonica ka ngjallur reagime të shumta në opinion. Lidhur me këtë rast, policia në një përgjigje zyrtare për ATV ka thënë se janë marrë të gjitha informacionet e nevojshme dhe se rasti është duke u trajtuar bashkë me drejtues të shkollës në fjalë, si dhe me zyrtar tjerë të qendrës për punë dhe mirëqenje sociale, së bashku me prokurorinë e shtetit. Ndërkaq njohësi i politikave sociale Vehbim Ujku tha se me ngjarje të tilla duhet të ngritet vetëdijsimi dhe kapaciteti tek të gjitha organet përkatëse, si dhe prindërit që të njëjtat mos të përsëriten. Bazuar në disa prej deklaratave të cilat ne kemi pa, mendoj se nuk është respektuar procedura dhe protokolli në përgjithësi, sepse pa marrë parasysh nëse prindi kërkon apo prindrit kërkojnë që në rast të mos hapet apo mos bëhet rast publik, prokuroria dhe policia duhet të hapin rast gjithsesi. Tutja i përmendi se ndaj abuzuesve duhet të merren masa ndëshkuese. Ata fëmijë të cilët kanë qenë abuzues dhe janë të njëjtës shkollë, ata gjithçysh duhet të largohen prej kësaj shkolle të vendosen në një shkollë tjetër, në mënyrë që ata edhe ta humbin atë kontaktin fizik dhe mos jetë çdo herë një lloj stresi dhe traume për këta fëmijë të cilët e kanë mësuar prej fëmijëve të tjerë. Psikologja Antigona Çenaj vlersoi se raste të tilla të abuzimeve dhe sulmeve seksuale janë të rënda për të gjithë shoqërinë, duke filluar nga familjet e deri në institucionet shtetërore. Prandaj në raste të tilla, përveç masave ndëshkuese, është i nevojshëm edhe trajtimi psikosocial. Një njeri i cili ka një mishqenje, një balans psikologjik, një shëndet mendor normal, nuk arrin të bëj sjellje të tilla. Domethënë po flasim për çrregullime të ndryshme që këta persona mund të kenë dhe për ndihmën e jashtëzakonshme që ata kanë nevojë, ndihmën psikologjike që ata kanë nevojë me marr. Në oborrin e shkollës Faikonica në Prishtinë, disa nxënës të klasës së 7 kanë abuzuar seksualisht një vajzë të klasës së parë të kësaj shkolle. Lidhur me këtë rast, për të hënën është paralajmëruar edhe një protestë e nxënësve.